Në Kërqov, në balotazh, shkojnë Fatmir Dehari, BDI-s dhe Aleksandr Jovanovski nga VMRO-DPMN. Sipas të dhënave të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Aleksandr Jovanovski ka marrë 8801 vota, ndërsa Fatmir Dehari ka marrë 8545 vota. Aleksandr Jovanovski nga VMRO-DPMN ka fituar 8801 vota, apo rreth 38.42%. Fatmir Dehari nga BDI ka fituar 8545 vota, apo 37.30%. Fatmir Limani, kandidati pavarur, ka fituar 4527 vota, apo 19.76%. Gjorgji Bileski ka fituar 137 vota, apo 0.60%. Gara ka qenë ngushtë edhe në Strugë. Kandidati BDI-s Ramis Merko ka marrë 10956 vota, ndërsa kandidati Aleancës për Shqiptarët Idri Strefi ka marrë 9421 vota. Dhe në këtë komunë do të ketë rreth të dytë mes Merkos dhe Strefit. Ramis Merko, kandidati BDI-s, ka marrë 10956 vota, apo 23.12%. Idri Strefi, kandidati Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, ka marrë 9421 vota, apo 37.08%. Dimqe Shqipin Karovski, nga LSDM-ja, ka marrë 4352 vota, apo 17.13%. Abdullah Qazimoski nga Lëvizja Besa ka marrë 486 vota, apo 1.91%. Nasto Palioski ka marrë 432 vota, apo 1.70%. Samir Murtezoski nga PDSH-ja ka marrë 282 vota, apo 1.11%. Dhe Ljube Petrevski nga Demokratët ka marrë 0.68%. Në Dibër, nga tre kandidatët që garonin për të parin e komunës me vota prim Bekim Pocesta nga Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa, i cili ka marrë 3998 vota kundrejt kandidatit të BDI-s Hekuran Duka, i cili ka marrë 3713 vota. Me që nuk është arritur censusi 50% plus një vot, do të ketë balotazh edhe në këtë komunë mes Pocestës dhe Dukës. Bekim Pocesta, kandidati Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, ka marrë 3998 vota, apo 49.69%. Hekuran Duka, kandidati i BDI-s, ka marrë 3713 vota, apo 26.15%, dhe Petrit Klenja, kandidati PDSH-s, ka marrë 37 vota, apo 0.46%. Si pas rezultateve fillestare të Komisionin Shtetëror Zgjedhor, në raundin e partë të zgjedheve lokale në Maqoninë e Veriut janë zgjedhur mbi 30 komuna në rrethin e parë.